E mas 12-ve kam një shoqni shumë vibrante. Po themi Atëherë, ashtu. atëherë, nëse do të vendos ta kaloj në Prishtinë, do i bashkangjitem dhe unë kësaj Vibrat, vibratos, Prante. vibratos. Bashkangjit ju Jo, vibrantës time, sepse vibrantja ime nuk të tradhton asnjëherë. E këtë vit, vibrantja ime është një party për një me që e kom prit. Në vitin 2020, e kom përjetu në Prishtinë mas 12-ve, se shumë kemi qef na me thonë mas 12-ve, do me thonë mas 12-ve kom përjetu një party shumë të bukur, që organizohet për shoqeve të mia edhe shokut tim, Rina Nita Patriki, quhet Andrat Moderne, labeli tyne, edhe zakonisht ata punojnë një 2-3 muj, mi bu bashkë një 2-3 muzikanta shumë të mirë, edhe e gjejnë venin në Prishtinë edhe na ftojnë neve mas 12 edhe na shkojmë aty, nëse ata ftojnë ma Faleminderit, herët. Arinda, që ma prishe ëndrrën për të fjetur gjumë. Oh, eja, sepse do të kënaqemi. Jo, Po ti, Shuki, Unë vesh muj ju bashkangjit dikur kur e kemi ta parte, se që edhe libri që kam shkru autori cilës jam. Do më po, në afër party. Na muj-